moshën 13 vjeçare me argëcimin të përgatis koncertin e parë recital. Nxënës i shkollës së muzikës Prenk Jakova në Shkodër Samuel Kaçi ka befasuar me interpretimet e tij në violin të pranishmit të shumtë që ndoqën me interesim këtë koncert. Janë fëmijë që premtojnë shumë dhe fëmijë që ndarojnë familjet e tyre po ndarojnë edhe institucionin. Kam pretendime, unë mendoj se Samueli nuk ka shpreh aty në që do e lajnë violinin dhe të kalojnë në profesion tjetër, mendoj që është në violinistat, ka me kanë në violinistat në zonë Shkodër. Optimist për këtë talent është pianistja Dorina Saraçi që shoqëroi në piano. Përderisa një student ose një nxënës arrin për me bëj një recital, kuptohet që niveli është në nivelet maksimale, nuk po themi, por në nivele shumë të mira. Dhe pa diskutim që kur vetë studenti lot me ndjenjë, atëherë edhe unë kam një kënaqësi të jashtëzakonshme në momentin që e shoqëroj. Samueli, prej 7 viteve nxënës i kësaj shkolle, thotë se do të vazhdojmë me të njëjtin entuziazëm në pasurimin e karrierës artistike, por violina është gjithnjë instrumenti muzikor më i dashur. Kam vazhdu gjithmonë me violinën, se violina është instrumenti i pëlqymi jemi. Edhe falenderoj shumë mundin e profesor Antonit, edhe profesorit Zyshdorit, që na ofruan kanë ndihmu për koncertin. Për interpretimet në skenë nuk munguan as duart orkitet nga të pranishmit.